Rallë ndo njerë se thonë që syri vetëm ankohet edhe vetëm kritikon, ja pra protesta funksionon, miqtë dashur, do e mbyllim një lajm të mirë për banorët për efekt geografik, i referohemi Thuman, po sigurisht të zona që është prekur nga autostrada e re Thuman, Kashare, shumë e gjerë, shumë e madhe dhe protesta e tyre ka qenë nga më këmbgulëse që kemi parë kohët e fundit, madhe u dukë sikur e te kaloi edhe qasjen politike. Një nga protagonistët e asaj lëvizje është me në studi Mariglend Dolçi, mirëmëngjes, miqërdhë. Mariglend. Me dë. Në mërzit e prindrit, jo përgjë nuk e kam jo, përgjë. Ata që të kam më në emrin, zakonisht mërzit e mërzit e duket se banorët, pavërsisht se si e ke emrin, është një fitore e gjithve, nuk është e emrave. Qfar fitore është arritur konkretisht? Mund nga të regosh për publikon tani, se ka qërkulluar vetëm si fjalë fitore? Kjo është fitore shumë e rëndësishme për ne, sepse edhe protesta u zhvillua në një kohë jo shumë përshtatshme. Korrik, gusht, deri në mesin e shtatorit. Një nxehtësi jashtëzakonshme dhe me luftëtarë që ndestarë që qëndruan edhe kur, si më thonë, klima nuk i favorizon për të bërë dhe protest. Faktikisht, gjatë 2 muaj e gjysë kemi hasur në atë veshin e shurdhër të qeveritarve, nuk kemi pasur, pavarësisht se ne kemi dasht komunikojmë me ta, kemi bërë disa kërkesa, një nga deputetet e opozitës ka bërë disa kërkesa për drejtuar rrëshës, për të formalizuara, dhe nuk kemi marrë asë një përgjigje. U desht një ndërhyrje nga... Pra, me hapje në fushatës Partia Socialiste, bëri një ndërhyrje në përmjet kryetarit bashkisë, me disa eksponent të protestës aty, i mblodhi, ju tha, do takojmë Belindën, edhe, pra, duke si gjatë gjithë verës, në ato restorantet e jugut, dhe atje ku kanë bërë pushimet, këta kanë diskutuar, kanë pasur kohë, diskutojnë se si do ta bëjmë që këta banorë ta marrin ata aksesin, sepse po na e sillin majt hunës dhe me sa duket dhe presioni koncesionarit ka qenë shumë i madh, sepse po i prishnim goxha punë me ato protestën tonë, bllokimin që bënin në autostradë, si do t'ja bëjmë qysh tek, dhe ata kanë organizuar në mënyrë... Një disë një krudo edhe një tjetëri? Po, absolutisht. Dhe kanë në këtë mënyrë, ata kanë pas mbarimit të pushimeve të tyre, qetësisht, kanë ardhur aty ku ne dirdhim djersë dhe gjak. Janë qarë protestuese. Ne i kemi pamjet, janë gjithandej, çdo televizion tani, ka. Konkretisht, ku do të jenë hyrje daljet, a janë aty ku kanë nevojë banorët, bizneset? Atëherë, hyrje daljet do jenë. Hyrja për që do bëhet kur vjen nga Tirana për shkuar në vërit vendit do jetë në vendin ku zhvillohet protesta, tek ish rrotullimi i Thumanës, pra, e kemi theksuar që ka qenë një rreth rrotullim që shërbente për të hyrë në autostradë dhe pastaj për të dalë në pjesën tjetër për të vazhduar drejtim Tiranës, ndërsa dalja do jetë 1 kilometër më tutje në një mbikalim që ka përshtatur koncesionari për të lidhur fshatin Gramës me Fushkrujën, pra do bëhet një dalje kur vjen nga veriu, pra nga Shkodra, nga Lezhë, për dalë aty, për të hypur, për të aksesuar këtë mbikalim, pastaj për të vazhduar 1 kilometër rrugën për dalë në rrugën nacionale Thuman Fushkruj. Kjo do jetë zgjidhja alternative si pas komunikimeve që kanë pasur banorë ditën e djeshme me Balukun. Pastaj, përfundimtare, siç është shprehur dhe ministja Balluku, do jetë rnyja ose rreth rrotullimi ose mbikalimi, quheni si doni, bypassi i Thumanës që do bëhet, ndoshta e keni pak a shumë parasysh, tek Europa Park. Është një biznes i madh aty. Aty do ndërtohet një hyrje dalje që do shërbej në të ardhmen edhe për zonën e Krujës, por do shërbej edhe për zonën e Kurbinit. Sepse në informacionet tona, edhe nga ajo që ka është të ndje edhe nga Belinda Balluku, hyrje daljet edhe për qytetin e Mamurësit dhe për qytetin e Laçit do të mbyllen. Duke bërë ato autostradë... Pse? Duke bërë ato autostradë, do më thënë, në funksion dhe në shërbim total të koncesionarës për 21 km. Pra duke i bashkangjit edhe këto 16 km Thuman Milot, autostradës së ndërtuar nga qeveria Berisha, pra po i referohem kohës, nga qeveria Berisha, e cila është pjesë e rrugës Durrës Kukës. Dhe nuk është fare pjesë e koridorit blu. Madje as kjo autostradë nuk është pjesë e koridorit blu. Koridori blu ka pas një gjurmë tjetër që fillonte nga Muriçani dhe mbaronte në Gjirokastër. Dhe duke qenë se këta qeveritarët ta nuk donin që të ndërtohej me anë të granteve të Bashkimit Evropian, por donin ta ndërtonin me PPP, sepse kjo ishte mundësia më e mirë për të vjedhur ata, sepse nëpërmjet grantet e Bashkimit Evropian nuk i fusin dot duart. Po, normalisht do japësh llogari. Këta bën këtë, do ta bën me PPP, thanë, do bën 21 kilometra, 16 kilometra i ka ndërtuar shteti, këta fshatarët le të përplasen ku duan të përdorin ato akset e vjetra që janë qenë kot zogut.
të periudhës së mbretit Zog që janë ndërtuar, janë restauruar disa herë, por nuk i kanë zgjatur as 6 muaj, janë hapur gropa, kanë rrëshkitur, janë as rrugë sekondare. Nuk janë as rrugë sekondare, nuk mund themi që janë as rrugë fshatrash, që ti përdorim fshatarët për nevojat e tyre për të lëvizur mallrat bujqësor apo baktit. E kuptoj. Ndërkohë, ka pasur një kuriozitet në fakt, veçanërisht një nga, le të themi, zërat më të fortë kanë qenë pikërisht komuniteti i biznesit i zonës, cilët kanë qenë jo vetëm të zëshëm, por edhe të bëshëm. Andi Gjoka është me ne në këtë çaste, një nga supermarketit e zonës i prekur drejt për zdrejti nga ky projekt. Andi, mirëmëngjes, më s'erdhe. Mirëmëngjes, ka. Ashtë dhe më shën të dëgjoj. Mirë se erdha. Është herët për të kënduar fitore? Jo, nuk është shumë, nuk është herët akoma se nuk kena diçka që të jetë detajuar e dalur nga RSHE dhe nga Ministria e Transporteve, që na jep diçka fiktive, që të jetë palëvizur. Dhe akoma është herë për të testuar dhe për të thënë apo realitet. Sepse më mirë për shumë herë në autostradë, pa herë. Ato më mashtruar, që që më tha, kur tha në biznesim, dy pjesë, më tha dhe të bëjmë në nënkalim, të u të të pëngë të dhe të bëjmë atë. Gjitha të që të të presim, qëta do realë dhe përkjek të gjëra që të kam përëndu. E këtë si ishte i qasja në komunikimet, qëfar dini nga reagimi i qeverisë? Nuk, ne, ne kina pas rrugën në realitet, të ne kam përëndur, ne të përna bëjnë e favor këto, nuk përna respektojnë, përna hapi diçka drejtë. Ne kuptoj. Bravo, Ahmed Ali, bravo. Thjesht po ju japin atë që kishit, në fakt, në një farë formë. Që kishit të shkrenes në qka shtetë, që një kërshu më atyre në bërë një respekt të veçanë. E kuptoj. E kuptoj. Ne në kanë stësu ka qëko. Me gjithë familje, me gjithë sokë, me gjithë njëqë. Nga gjithë kërë që në kanë, du të falim për rratë patë, du të falim në petë të tjeqë, në kanë arë kama mundë, si nga latë, nga kanë. Se ne kena pas për të jeshim atë të qimja të gjithë. E kuptoj, zëtë Gjoka. Dakor, ju falenderit shumë, shpresojm që do të lidhemi kur të jetë bërë ajo rruga edhe sigurisht të jetë rikthyer jeta në normalitet. Ishte Andi Gjoka, supermarketës i zonës, ndërkohë doçi kam një kuriozitet që lidhet me gjendjen e njerëzve. Ata kanë parë skena dhune të panevojshme. Kemi parë edhe shpullat njerëzve që thjesht kishin hap kraun për të mbështetur protestën, që ishte pak barbare dhe absurde, po, me qatën. Me zotin qata. Në që gjëndje janë sot ata banor? Shiko, kjo, do më thënë, është vetëm pak kjo pjesë, që ju keni ndjekur në përmjet atyre videove që ne kemi mundur të bëjmë, ose në përmjet kamrës tuaj që ka mundur të kape, kaq sa ka mundur, sepse një kamrë vetëm nuk i kap gjitha ato ngjarje që ndodhin. Realiteti ka qenë më i egër? Realiteti ka qenë shumë më i egër, realiteti ka vazhduar edhe në background, sepse ne kemi pasur dhe pushtetin, presionin e pushtetit gjatë gjithë kohës aty, duke presionuar çdo kënd, çdo qytetar, nga zonat, nga fshatrat, por edhe në qytetin e Fushkrujes, por edhe në qytetin e Krujes, në qytetin e Mamurasit, sepse Mamurasi vetëm 2 km është larg nga vendi ku zhvillohet protesta, sepse aty është pika e ndarës kufit administrativ Kruj Kurbin dhe Mamurasi është pra Thumana është më afër, pastaj Mamurasi, pastaj është dhe Fushkruaja nga krau tjetër dhe aty kemi pasur një përqendrim të pushtetit për shuar në kësaj proteste. Me sa duket interesat që në lidhje me këtë bllokim dhe me këtë autostradë janë jashtëzakonisht më shumë. Më shumë se ishte 1 kilometër. Po, 59 milion euro. Imagjinoje. Pra, përfundimtare ishte 21 milion euro për ndërtim, që është kënjeshtër, po astronomike, dhe në përfundim, pra, pas 35 vitesh koncesionari do të marrë 59 milion euro për 21 milion euro që ka ndërtuar. Gjithsesi, unë nuk besoj, e kam thënë dhe më përpara në studion tuaj, nuk besoj që është një koncesionar kaq i fuqishëm sa të përfitojë kaq shumë para. Ktu ka dorë shteti, ktu ka dorë Belinda Balluku, drejt për drejt Edi Rama dhe këta drejtorat RSH-s që po na bien në burg çdo ditë. Gjynat. Një pyetje fundit edhe shumë shkurt. Sa kohë do jepni shtetit për të vepruar dhe a jeni gati për protestat tjera nëse nuk realizojnë premtimin? Tani, Flavio, unë personalisht nuk kam qenë pjesë e takimeve me Belinda Ballukun.
arsyeja është mjaft e thjeshtë. Protesta e kërkonte Belinda Ballukun atje. Ajo do të vinte, të bënte dëgjesë publike, të na dëgjonte kërkesat dhe nga aty të mbante fjalën dhe të plotësonte dokumentacionin e firmosur nga vetë ajo dhe nga ajo RSH-ja dhe të na linte përfaqësisë së protestës. Pra jeni dyshues. Pra unë jam dyshues, për këtë arsye nuk kam marr pjesë në takimet që ka bërë Belinda Ballukun në zyrat e Ministrisë së Infrastrukturës. Por sipas diskutimeve që kemi bërë, i kemi pra përfaqësia ka rënë dakord që do t'japim 15 ditë kohë afat për përfundimin e hyrje daljes. Të pres për 15 ditë, Mariglen. Me kënaqësi do të jem këtu dhe siç ju thash, siç më kërkuat për të ditur, protestat do të vazhdojnë dhe do të jenë akoma dhe më dhunshme dhe më të ashpra. Ashtu duhet, miq të dashur, mbyllim këtu kafeqet për ditën e sotme pa humbur kohë, do i kalojmë linjën redaksisë informacionit, ka parlament, pritet të ketë zhvillime të forta. U the edhe për qafimin.